Kur ka mbetur edhe një javë nga afati i dorëzimit të kandidaturave për kreun e prokurisë së posaçme për 3 vitet e ardhshme, në KLP nuk është dorëzuar asnjë kandidaturë. Edhe pse është një nga institucionet më të rëndësishme të drejtësisë, askush nga prokurorët e kësaj strukture nuk ka shfaqur interes. Megjithatë, drejtuesi aktual Arben Kraja, mandati i cilit përfundon në 19 dhjetor, thotë se ka ende kohë. Gara është e hapur, nuk ka mbruar akoma me afatin, nuk di të ketë termin. Për shkak të dosjeve që gjenden në SPAK, ku rezultojnë nën hetim dhe gjykim, personazhet e njohur të botës së krimit, si dhe ish zyrtar të lartë shtetëror, Kraja pranoi se në drejtim të njerëzve të drejtësisë ka patur kërcënime. Prokurorët dhe gjyqtarët e SPAK-ut kanë pa diskutim për të trajtuar që është shumë të vështira me personazhe shumë kompleks, qoftë krimi të organizuar, por qoftë edhe personazhe zyrtarë të nivelit lartë, të cilët ju e dini shumë mirë që janë në hetim. Dhe në këtë kuadër ka pasur indicie që ka pasur edhe kërcënime, ka pasur edhe presione. Ditën e martë në ambientet e polit të drejtësisë, asambleja e përgjithshme e prokurorëve zgjodhi antarin e 11 të ri të Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ajo është Ledina Riza, e cila u zgjodh me 113 vota pro nga 200 prokurorë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.